Reagon nga ratia ish zëvëndës kryeministri Arben Ahmetaj, të cilën spake rëndon edhe me një akuz tjetër, atë të privatizimit të ish fabrikës së bukës në zonën e 5 majit, duke i shkaktuar shtetit një dëm prej 7 miliard lekësh. Faktet e fundit të botuara nga media kanë vërtetuar atë që unë kam thënë, se ka një segment organizuar politiko-mediatik të financuar nga inceneratorët, me tentakule në drejtësi, që tentojnë të ndërtojnë tekun, delen e zez, për te kokës së vërtet të zez të kopes. Cili është thelbi i asaj dosje? Ish-pronarët e njërës prej aseteve të asaj kompanie kanë kundërshtuar vlerësimin e pavarur të aksioneve të kompanisë. Vlerësuesit e pavarur, në bazë të ligjit, kanë bërë vlerësimin që nuk i ka kënaqur ish-pronarët e njërit prej aseteve të kompanisë. Nëse do të realizohej ajo që kërkonin ish-pronarët, aksionet e shtetit do të reduktoheshin me herë, pra në thelb, duke u zbatuar ligji, janë mbrojtur aksionet e shtetit. Ish-ministri thosë se ashtu siç po tentohet edhe me inceneratorët edhe me këtë dosje, kërkohet që të nxirret se Delia e Zez është vetë ai. Nuk habite më nga asgjë, që nga faktet e fabrikuara nga inceneratorët, se kam harxhuar kaq e aq në këtë e atë kazino, apo ku di unë, deri tek përndjekja familjare dhe inkuizitive që më bëhet. Nuk e di nëse kjo që ka dalë si lajm është e vërtet, por ju sfidoj sërish, merrni dosjen, lexojeni. Gjeni nëse ka një shkresë të vetme në kundërshtim me ligjin. Mos bini në kurthin e kokës së vërtet, të teatrit absurd dhe teje të rrezikshëm. Dhe pasi ta keni lexuar dhe analizuar, dili në konkluzion se çfarë po ndodh vërtet sot me drejtsinë dhe tregojani publikut, jo për hatrin tim, por të tyre, se më mirë vonë se kur. Ahmetaj thotë se përgjatë kësaj kohe familja e tij është përndjekur, madje ai shkon më tej teksa thotë se nëse zbulohet me të vërtetë se çfarë po ndodh ndaj tij, do të kuptohet edhe se çfarë po ndodh në të vërtetë me drejtsinë në Shqipëri. Koka e vërtetë e Zez ja ka dalë, përkohësisht. Vrulli politik i SPAK besoi të ketë shpëtuar syrin të publikut. Përndjekja ekzemplare stilit të vjetër, ngarkuar me urrëtie personale, të përfolur dhe në përtryeza politiko-drejtësie, për te i fakteve, i ka kaluar dhe imaginatat e filmave horror. Goditja politiko-juridike ndaj meje duket sikur është kthyer në një sport juridiko-statistikor pa cilësi. Detajet për këtë dosje të tjerat, në një kohë të shpejt, ndoshta të vërtetit, i duhet një zhurmë tjetër.